Nga dino budzate, gungat në kopësht, për nga vjoreta vodume. Kur nga të bie, me pëlqen të bë një shëtitje në kopësht. Mos kujtoni se jam bipasur. Një kopështë si timin e kene të gjithë. Më pas do të kuptoni ersyen. Në ersirë, por nuk është ersirë e plotë, sepse nga dritarët e shtëpis, arin një drite vagullët nërësirë unë e cimi i vadhë, këpucët zhytin lejtë në barë, e ndërkohë mendoj. E duke menduar në rekokën për të parë nëse qëllë është i kthjellët, nëse ka yje, e duke i vështruar pyës vetën për ka që ka gjëra. Por kanë netë kur nuk pëjas një pyëtje, e yje të që ati lartë nuk më thonë asgjë. Isha i ri, kur duke bërë shëtjit timet natës, u pengova në diçka. Me që nuk shikoja, ndaj një shkrepse. Në si e në lëmuar të kopshtit, ishte një si e ngritur, edhe kjo ishte diçka që në quditi. Mba se për në base kopshtari kështë të përdo një punim mendova, ndova, du të përës nesër se si është puna. Të nesër më rëthira kopshtarin që që e gjakom edhe i thash. Qëfar ki për në kopësht? Ka një si gungë atje. Mbërë mu pëngovën të edhe sot në mëngjes sa po zbardi dita e pash. Êshtë një gungë në ngusht dhe e gjatë edhe në gjanë si një tumë vari. A mund të më thua është si është puna? Nuk është si në gjanë, sotri, thë kopshtari Gjakoma. Êshtë me të vërtet një tumë vari. Sepse, sotri, di ka vdekur një mbiki juaje. Ishte vërtet. Miku i mingusht, Sandro Bartoli, 21 vjeqë, kishë vdekur në malë me kafkën të bërë copë. E ti po më thua, i thash Gjakomës, se miku i me shvarosur këtu? Jo, po përgjigja i. Miku jua i uaj zoti Bartoli, e i foli kështu, sepse ishte i brizit vjetër, nda e dhe të regon shumë respekt. E shvarosur atje e buzë malit që ju e njëhni. Por këtru kopësht, toka është ngritur vetë vetë ju, sepse kështë kopështi juaj, sotri edhe gjithë shka ndodhë në jetën të uaj, lë këtu. Mjaft, mjaft, të rutëm, këto janë supersticion absurde, i thash. Të rutëm prafshoja atë gungë. Por atë nuk u bë, edhe gungë vazhdoj të qëndronë të atje. Edhe unë darë ka dhe pasibin të nata, vazhdoj të jetës në kopshtin tim, dhe e herë pasjere më rastiste të pengoesha, po ja i shpesh pasi kopshti është mjafti madhë, ishte një kungë nga gjërë 7-10 cm dhe lartë 1,90 metër Edhe mbi të porit i bari mi lartësin rrëth 25 cm mi nivelin e kopshtit. Natyresh sa herë që pengoesha në kungë, me për të. Mikun tim të dashur që kisha humbur. Po mund ishte edhe anë si elta, do më thanë, se shkoj e për plasësh me ta, sa herë që me për mikun tim. E, është vështirë të kuptash mund të kalonin dhe 2-3 muaj para se unë në ersir në atë shëtitjen ti me të natës të përplasësha me atë gungë. Atëherë kujtimi ti më vintë në mëndje e unë në heshtje e pysja. Po flë? Por a i nuk përgjigjej. Misa duket a i flinte, por se lërkë në vërizat e malit. E mi kalimin e viteve askus nuk kujtojme për të. Askus nuk i qonë të më lule. Kaluan shumë vite, kurja, gjatë që ti dhjesime në anën tjetër të kopshtit, u pengova në një gungë tjetër. Për pakso sotë në rëzova. kaluar më snata, të gjithë kishin shkuar të flinin, por zëmërimi imi ishte a i madhë, sa anisa të thërisi më zëtë lartë. Gjako mo, gjako mo, e dojë të zjojë nga gjume. Në faktu ndezë dëritën dritarën e ti dhe gjako mo dolin dritarën. Që për drejgjë në shkygungë, i thira. Mos ke apër në i gropë? Jo, sotri, Vetëm se një shok i juaj i punës, të ka iku nga kë botë, thaj. Që i kornali. Pas sa kohë shu përplasëm i gung tjetër. Dhe edhe pse ishte natë, e thira për sëri gjakomën që po flinte. Të e dhije se që farë donë të thosht ajo gung, por atë ditë nuk isha dëgjuar në një lajmë të keqë nda i ishen angth për të ditur. Gjakomo, si gjithë një i durueshëm, u shfaq në dritare. Kush është? e pyta. Ka vdeku në njëri? Si urdronë zotri, tha i. Qua i Gjusepe Patane. Më pas kaluan disa vite qeta, por pas një momenti filloj sërish të shtoj në umri gungëve në kopshtin tim. Kishtë gungët vogla, por kishtë edhe nga to gjiganteske, që nuk mund të kapërceshin me një hapë, por dueshin gjitur e me pas britur si tishin kodrina. Të kësaj rëndësie ishin dy, shpet njëra pas tjetërës, edhe nuk pata nevoj të pjës gjakomën se shfar kishtë ndodhur. Aty, poshtë aty rëgu nga vetë larta si tishin bizon, që ndronin të mbyllur dy copa të dashrat të jetësime, të shkullura mizorisht nga kjo jetë. Nda i sa herë përplaseshëm me këta dy malët të të mershëm, bërna me e përzieshin kujtimet të dhëmshura, E unë që ndroj aty si një fmiit më ruar. Edhi thrisja me e mërë, miqtemi. Kornali, thrisja. Patane, Rebici, Longanezi, Mauri. Thrisja ta që ishen rritur me mua, e që për shumë vite këshin punuar me mua. E përstaj me zë dhe më të lartë, Neidro, Vergani, Ishte si të bëj apelin, por as nuk përgjigjej. Pak nga pak, ko pështim, që dikur ishte i shesht e ku mund të ecja pa problem, u shtë nërua në një fush beteje. Barka, akoma, por të njësh plot labirinte, malesh, gungash, protuberancash, relievesh, dhe se cilës për tyri për këtë një emër. Gjdo emër i përket këtë një mikë, gjdo miku i përket një varri largët, dhe një boshlojnë brënda meje. Këtë verë, do një gungë a qelartë, sa që kuru afrova, profili saj me mbuloj gjithë shka. Derja dhe ujetë, ishte e madhe sa një elefantë, sa një shtëpi, ishte e frikshme të njiteshe, duhet ka ca vireshe, në ishte më mirë të shmangja e të silë sharotullë. Ato ditë nuk isha marrë në një lajmë të keqë, Ndaj dhe kjo gjë në kopshtin tim më habiti pa mas, por kësa herë e kuptova me i Ishte miku më i dashu e rëniës që kish ikur kur tashma. Me sti dhe me e kishte patur ajtë sekrete, ajtë vërteta, së bashku kishë më zbuduar botën, jetën, gjërat më të bukura. Kishë eksploruar poezin, pikturat, muzikën, malet, edhe ishte logike që për të majtur gjithë këtë material të pa fund, qoftë edhe të përmledhur apo sintetizuar, dhe duhe me të vërtet një malitarë. Ndjeva një revolt për në meje, jo nuk ka mund si thashit më ruar, dhe përsëri thira në emër miqte mi. Kornali, Patane, Rebici, Longanezi, Mauri, Negro, Vegani, Segala, Orlandi, Kerelli, Brambilla. Në atë shast, ndjeva të fërën të njëre lehtë që po më përgjigje po. Isha gati të betohesha se si një lojë zëri po më thoshte po e që vinte nga një të botë. Apo mos ishte zëri i zogu të natës, sepse zojëve të natës i përqenë kopshtimë. Tani ju do të thoni, përse na fletë për këto gjërat mërsisht të trishtueshme. Jeto e është në që shkurëtër e të vështirë dhe pak të gjëra. E të hidrojsh me dashë që është marëzi. Në fund fundit këtë rishtim s'ka lidi me ne, ka lidi vetëm me ty. Jo, për gjithë mund, për fatë keqë ka të bëjë dhe me ju. Të ti shte bukur, po të mos kishtë të bërën të dhe me ju. Sepse kjo punë e gungave të kopshtit i do të gjithve. Dhe se cili prej nesh shpërnare një kopshti ku ndodhin këto fenomene që dhëmbin është një histori e vjetër që përstritet që nga fillimit e shekujve, nda i do përstritet edhe për ju, dhe nuk është një shaka letrare, kështu që nërojnë punët. Naturisht për e nëse në ndojë kopështë do të nërihet në një ditë në një gungë që lidhet me mua, qoftë edhe ndojë gungë e vogële rangu të dytë apo të tretë, qoftë edhe një harkim i vogële i livadit, që ditën kër ndërind as që arrin të dalohet. E mba se një njëri në botë, së paku një njëri të mund të pengohet. Mba se përfajin e karakterit tim të malkuar, unë do të vdesi një qenë në fund të në një koridorit të vjetër e të shkretë. E pra, një njëri, atë natë do të pengohet në gungën e rritur në kopësht. Do të pengohet edhe natën tjetër, edhe gjdoherë do të mendoj të me falin e që shpresoj. E do të mendoj me një qike qardje për një tip që quhej Dino Budzati.